بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. فلم دريمة لأقريمة ونتقوين الله في شدود أتفع لم دروين لأتم بيتين دين لفعلك الكون فوزن الله جلشان هم نروب تدريك سفاقوش سنبوش لنجري لكادن هم بيقاسي مبدا شيء نتيا يري برزاكتوت بهم بيسفاقوش جوزان لشمهم دكلاروين سمعميدي صلى الله عليه وسلم أشرب ليدر قواريجي وعسى على مشير الله تشوف بيتا بفامي نتي بشوف تتي دم بيتجث أتتزد بسوا لبسوا نروب نتي دين دي تنجيكيم اللهم قرآن نفرد ذات لقد كان لكم في رسول الله أسرة حسنة فتيوكين شام بدن متمي نتدرقوا على يو نمعمين نري السلام فسيمتاني مسلمان شام بدن قبن عمير تون محمد نري السلام يتن تينا فرفوث ما يتن بن عمير تون محمد نري السلام اي تلي دنجت سي إرادي في الدنيا دو تقصي بن عمير نري السلام اي تلي دن راحتي تشت سي نشبر بي من جنيتن دوه تا پاسای پیغمبرت تون محمد علی السلام سبسه تو تیلن الله درگوی سمشیر و ما ارسلناک الا رحمت للعالمین فت الله قرآن و محمد تو نو کمی درگوون دریشه پر ویت سه سمشیر پر مبان یرزیمن پر اتا الله درگوی مشیر پر پیغمبر ای تیلی نام سی بسیمن ایمانن ای تیلی نام سی اسلامن ای تیلی نام سی جنیت جهنمن ای تیلی نام سی تمیرن لتکیشن i cilin e mësej hakun e tjetrit, hakun e vetvetës, hakun e familjes, i cilin e mësej se qka është e dobishme dhe qka është e dëmshme, i cilin e mësej se qka është halal i qka është harami, për mes të cilit në afruhemi të Allahu, dhe për mes praktikimi traditës sërët e ti, e fitoj u shpërblimi në Allahu në gjenet në kohët të tjetër. Kjo është Muhammed Ali Seram që Allahu e kompletoj, nuk e kishte kompletu as një pejgamber më hershëm, Allahu ashtu qysh e kompletoj këtë njeri me gjitha cilësi dhe veçori. Nëse shohëm së pejgamberin Ali Seram e shohëm si bashkërt i mirë, nëse shohëm e shohëm si edukues dhe edukator i mirë, nëse shohëm pejgamberin Ali Seram e shohëm si komandant ushtrie i mirë, nëse shohëm e shohëm si udhëhec politik i cili udhëheq shtetin e tij, në formë më të mirë ndurën duhet, nëse shohëm pejgamberin Ali Seram e shohëm si praktikues i deri fjalës Allahut fuqiplotën këtë dynja para se më vonë llogaritë Allahu në botën tjetër. Me të vërtet pejgamberi Ali Seram e ngriti këtë njeri që me të vërtet dihet po qesin dhe po njëllosin fytyrën e tina, po njëllosin fotografinë e pejgamberit Ali Seram, dërsa Allahu e ka pastruar, e Allahu e ka pastruar dhe njëjtën ku ngrit, ashtu si thot Kurani, "Wa rafa'na laka dhikrak." Me të vërtet, o pejgamber, o Muhammed, ta kemi ngrit zanin tënë, ta kemi ngrit për kujtimin dhe ideje, që gjdo gjamiin, gjdo ruzët të kësër, nuk ljen pa e përmen emne pejgamberit Ali Seram, që gjdo minut ku dëmbot që është, nuk e lan besimtar musliman pa e përmen emne tina, para salavat në bita, pa e përkujtu e pejgamberit Ali Seram. Allahu e pastroj, e ngriti, dhe njëjtën kohë vazhdimisht na bijim salavat dhe përkujtojmë pejgamberin tonë Muhammed alayhis salam. Për ata i ora si shka në Allah në Kur'an në lidhje me pejgamberin alayhis salam, vëtiju Allah vëtiju Rasul, dhëtë Allah në Kur'an dhe gjëmni dhe respektomni muë, po njëjtën kohë ka kërkuë prej neve që ta ndëgjojmë dhe respektojmë pejgamberin tonë Muhammed alayhis salam. قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحفظكم الله ويغفر لكم ذنوبكم تت الله فوجب لوت نسى بريتنداني جيني تعطيل چم داني موه بساني سنيت نبين عميرت علي سلام بساني ويبرات بين عميرت علي سلام نسى دان الله ما يفعل يوه ميا فعل ميا شكو جناهة يوه Me të vërtet Allah e ngriti këtë për nga mërë, sepse emrin e tine e bashkëj me emrin e vetë, që gjithë dhe themina, e shheduen la ilaha illallah, o e shheduen në Muhammed e Rasulullah, e deshti Allahu, e deshti në meleq, e deshti Gjibrili, Mikaili, Israfili, të gjithë meleq që Allah i krijoj,
Edesh të nësabit shokët e pengamerit a.s. Edesh të mnisin e 24.000 pengamer që Allah i zbriti dhe i dërgojnë ruzët në toksur. Edesh të pengamerit a.s. dhe ja patën lakmi për ngrit një ti, personalitetin e ti që Allah i dha mërash të nash. Po e në kjale a khullukin adhim. Me të vërdeti o pengamer i e në shkallën më të nash, në pjedestalin më të nash të moralit. Ky është pejgamberi alayhiselam, që i kemi ne në jetën tonë, dhe gjithherë duhet kthehemi tek ai, sepse ai i cili e dhën shpëtimin, ai i cili e dhën xhenetin e Allahut, nuk ka xhenet për pasu pejgamberin alayhiselam. Nuk ka xhenet për desh pejgamberin alayhiselam, se përmes dashnisë ti, përmes pasimit veprave ti, ne fitojmë kënaqësinë e Allahut e fitojmë xhenetin në botën tjetër. Me të vërtet kjo pejgamber që Allah e dërgoj dhe e kompletoj dhe na e larë nek dhe shembul që duhet ta kemi një jetën tonë në mënyrë që me ditë se si me jetue, në mënyrë që me ditë se si me punue dhe në mënyrë se si me ditë me i bëj ibadet Allah dhe në mënyrë se si me ditë se si ta tërzojmë shpirtin tërë dorë të Allah dhe ta komi me Allah në botën tjetër. Me të vërtet Allah e ngriti këtë pejgamber. E ngriti këtë pejgamber që ti e pomunoj me ulë këtë pejgamber. Me të vërtet Allahu e pastroi këtë pejgamber që ti e fotografinë e ti po dojnë me një llos. Me të vërtet Allahu e bani që mas shumëti ti e temi i ti përmenën në ruzën e toksur. Ma shumë se 1 miliard dhe gjysi besoj ti pejgamberit. Ma shumë se 1 miliard dhe gjysi takoj besimi tina. Ma shumë se 1 miliard dhe gjysi mundohen ta praktikojnë vepën e ti, punën e tina. Në një që Allahu më poni knasjen me ta. Me të vërtetë sot që flasim na për këtë pejgamber, fjalët për ta nuk do të përfundojnë deri në ditë kiametit. Sa është kjo tokë me njerëz, do të flitet për ta, do të ngritet personaliteti i tij, sepse Allahu e ngriti dhe e pastroi dhe do të flitet deri në ditën e kiametit. Për ata e deshtëm sa vite pejgamberit alayhiselam bashum se çdo kanin tjetër dhe një të gona ndaj Allahu që ta dojmë këtë pejgamber më shumë se sa familjen tonë, më shumë se sa avlatët tonë. Ma shumë se sa gratë tona, ma shumë se sa pasurinë tonë, ma shumë se sa dhe vetë vetën tonë, ta dojë për nga mërë në rejësëramë. Sepse kësisoj Allahu e deshti dhe kërbëj për neve që ta dojë për nga mërë tonë, Muhammed në rejësëramë. Shokët e për nga mërë të rejësëramë, ishin gjendje që dhe jetën e tyne me sakrifikue për vetë për nga mërë në rejësëramë. Se aji cili e prek për nga mërë në rejësëramë na ka prek neve. Aji cili e një los fotografine për nga mërë, ari i selam nga ka një losë në edhe, a i cili flet diçka me ato që me të vërtet e shonë, e ofendon për nga me në i selam nga ka shonë edhe, sepse ne e dojë ma shumë se sa nona tona, babalar tonë, ne e dojë ma shumë se sa avlat tonë, ne e dojë ma shumë se sa bashurët e tona, ne e dojë ma shumë se sa pasunin tonë, a i cili e shonë e fëndon, nga ka prejkë direkt në zemrën tonë, në shpirtin tonë, sepse e dojëmi, për ata e dojmë dhe mundohëm që ta praktikojmë traditën sunetin e tina. Sa vite pejgamberit alayhiselam, ishin gjendje që ta sakrifikojnë jetën e tyne për pejgamberin tonë Muhammed alayhiselam. E boni pejgamberi alayhiselam hijretin prej Mekës në Medinë, dërsa shoqëruse kishte Ebu Bekrin radiallahu anhu, dërsa Ebu Bekri e ruën të pejgamberin tonë Muhammed alayhiselam. Njëherë i dilte para, njëherë i dilte përmes, njëherë në anën e djathtë, pastaj edhe në anën e majtë. Dikur për i thot për nga mërë, i sëram, ja, e babë e kërë, qka është me ty, qka është me ty që herë pëtë e para, herë pëtë e mas, herë anash, herë majtas, herë djatas, thot ja rësullë, ba më zvalë, dikush për të sulmën, dërsa ma mirë le tjetë trupi jema i pari që qëllohet, sepse me vdekjen time, fërë nuk është gaj dhe nuk jetë i me t'i keq, dërsa me vdekjen tonë e jetë i me t'i keq. Si së ishë sa abite për nga mërët alisëram, që në shvenzun kohën e tyne, që në shvenzun pasonin e tyne, për mbrojtin e për nga mërët tonë Muhammed alisëram. Thëtë e Bubekri radiallahu anhu, njënën për i luftarave, thëtë ishë shëm sa abite për nga mërët alisëram, thëtë ju afru një shëki për nga mërët alisëram afer, dhe i thaja Rasul Allah, tha shpina jeme, tha shpina jote, tha gjokësi im, tha gjokësi jëtë, tha krahu im, tha krahu jëtë. Tha me nëva pak e Bubekri, se qka e ka për qëllim kjo sahabi që pe i do të kësisoj, pe nga merit a rejseram, thët gjithë gjithë që vind të ndrejtim pe nga merit a rejseram, kjo sahabi thët ja qëllit e thët shpinën, dërsa qëllani thët gjithë gjithë atë shpinën e këti sahabis.
Thot që gjithat e qafira pa besimtarve, thot vinin, ndrejtim për nga meri të rriceram, dërsa e mbrojnëte, thot ja qitë të gjokësin, mës me godit për nga meri në rriceram. Thot vallahi e Bubekri radiallahu anhu, thot nuk kam pa asisoj njeri, thot si kurse i ri që me thejra që është, asisoj e këm pa të sahabi, për ishi gjithat qafira pa besimtarve, që e goditën ato duke mbrojt për nga meri të unë, Muhammed në rriceram. Dërsa një në prej luftave tira, Pejra dhit për nga mera dhe isra maral të ushristi, dhe njënit për isa abive për del për i renit, dhe për i afruat për nga mera dhe isra më dhe për i shtyn, për i thot dilen ren, dhe për afruat për delen ren, për anitet ren me ushtri në tina, masalena për këthet për nga mera dhe isra më dhe për i shqen sa i ka është artë, të rënditur mirë, dhe prap kësë uvati, për del jashtë arrethet, jashtë arallës ushtrisë për nga mera dhe isra më dhe për afruat për nga mera dhe isra më. Dhe me një shkop që i kishtë ndurë, pe godet këtë sahabi dhe pe dëmëtën në barkun e ti dhe pe i thëtë shkom venë. I thëtë ja Rasul Allah, thëtë më dëmëtove, dërso pe nga mërë e siram, dërso pe nga mërë e siram pe qënë, te jeshën e ti rubat e ti nalë dhe pe i thëtë fina suatit, thëtë ja suat të të këthë dhe të mere hakun. Atër po afruhet a i sahabi pe nga mërë e siram, pe përqafëm pe nga mërë e siram qëmë, pe puthën barku në tina, pe i thëtë qka është bom e ty jasuvat, thëtë ose dhëtë ditë thëtë të shëhetve, ditë të dëshmorve, thëtë përduhe ja Rasul Allah që trupi jem, për sëpund mi herë munda, prej kësaj dynjaje pe i trupi tënë, për ata për të puthi dhe për qafaj, për ata kësisojnë dhe dhe lufta, rashe këtë kësë abi për nga meri të risiram, kësisojnë ka në deshtë atat partë të unë, për nga meri të unë, Muhammed të risiram. Fidake bi ummi wa abi wa ummi ya rasul allah kisoj kan thon sahabit pejgamber ta islam qof domon qurban nona dhe baba e per ty ya rasul allah per ata shat sot pe shofum qe me vërtet fotografia pejgamber ta islam ne per media te ndryshme po ndryshohet per ata qe ka prek pejgamber ta islam na ka prek neve ai qe dëmton pejgamber ta islam na ka dëmtuar neve. A i cili mundot me një los fotografinë e tina, në ka fliqë neve, ka punë me neve. Dërsa na duhet, të jemi të atil, që me të vërtet e jetësojmë sunetin, traditën e tina, në këtë dynja dhe dalin faqebar për Allahot. Sepsa e që ka kërpëm prej neve, Allahot është që të mësojmë prej Allahot, mësojmë prej nga merit e isiram, dhe të zbatojmë një jetën tonë, në lytë që dalin faqebar ditë në rezykimit, e lusëm Allahum fëgjiplot që të nabon për atyre që me të vërtet, ta mbrojmë sunet në pejgamberit alayhis salam, ta mbrojmë personalitet në pejgamberit ton Muhammed alayhis salam. E lutem Allahun fuqi plot që ditën e gjykimit takohem me pejgamberin ton Muhammed alayhis salam. E lutem Allahun që ditën e gjykimit takohem me sahabët e pejgamberit alayhis salam në xhenetet e Allahut. Për cilat ka thonë Allahum gjeret ka gjona që sy një njerit kur s'ka pa. As vesh i ti të të këtë me gjuhe, pas mendja zemre ti si këtë shkuhe, pra së gjonat mirat bukura që Allah ka pregatit për gjeret rrit. Velhamdulillahi Rabbil Alamin.